Mirëserdhe. Ko e vrufsh me vjen pranvera, lulzon, që linsithat dhe sigurisht që ju bën akoma më të dhënë pas natyrës, jeni më afër me natyrën për të mbjellë. Në rastin ton konkret, lulet. Çfarë do na mbjellësh sot Lindita? Sot do të mbjellim sherebelën e dimrit. Është një lule që ka aromë shumë të mirë, ka afërsisht të si e manushashes, ne mbjellim në proborre, plus që është dhe lule kurative. Pra i ka të dyja. Edhe këndshme dhe bukur, edhe kurative. Sezoni duhur për me mbjell farën. Ky është procesi parë, mbjellja e farës. Pastaj e lajm disa ditë, domethënë edhe fillon mas 5-6 ditësh fillon mbirja. Po. Procesi i dytë. Kjo është faza e parë që do ne të punojmë tani së bashku për të vendosur pleun organik apo jo? Ple organik. Torf. Shuhet, është e përpunuar. Ple organik i përpunuar. Nuk nxjerr barishtet këshia. Është i përshtatshëm për farat. Për çdo lloj fare. Po. Qartë. Pra, në këto bikerinat e posaçme. Është me lagështinë e duhur. Po, me lagështinë e duhur, mbushen kollaj mirë, ngjishet. Dhe në secilin kuadrat të kësaj bikerine hedhim nga një farë. Një farë për secilën. Për secilën. Fara është këtu në pjatë, merret në cilën fazë të lules? Pra, pasi ka çelur sherebela, kjo është femëroria. Është dhe mashkulloria. Po. Kjo është mashkulloria, lulja mashkullore. Kjo prodhon farën. Bjen lulja, nxirr një bishtaj. Ajo thahet, kur t'i vije koha, për shkakun thahet edhe është fara mbrenda. Atë e marrim, e ruajmë, edhe në këtë kohë, periudhë, është sezoni duhur është sezoni duhur për ta mbjellë. Sa zgjat? Koha e lulzimit të sherebelës. Koha e lulzimit zgjat pak, fillon në 90 orë, në ka gjysa dhjetorit fillon e lulzon. E kemi mbushur bikerinën plot e përplot me pleun organik. Tani në secilin kuadrat do të vendosim nga një far. Pra, bëjmë kështu. Nga një gjysë centimetri. Tani vetëm mjafton vetëm një far? Po. Po, kjo është fara, është e plot. Në kushtet e serës, besoj se çel zhvillohet lulzon shumë mirë, po. Shumë mirë dhe më shpejt, duke patur parasysh edhe luhatjen shpeshherë të temperaturave në këtë sezon. Pra, e mbyllim dropëzën. Ndërkohë, pasi kalon kjo fazë, do të ujitet, do t'i shtojmë ujë apo ka lagështinë e duhur? Jo, jo, e lagim. Do t'i lagim pak me ujë. Pas sa ditësh jemi tek kjo faza këtu? Këtu jemi pas dytë. Pas 5 ditësh. Pas 5 ditësh me këtë ujitjen e herpasershme. Pra ka filluar të çeli. Të mbije. Pra pas 5 ditësh jemi në këtë fazë, pasi kemi mbjell farën dhe pas sa ditësh jemi në fazën e tretë. Tu është 10 ditë. Pas 10 ditësh shifeni ku jemi. Faza 4 aty është paktën 3 javë. Ktu jemi. Po. Pas 3 javë. 21 ditë. Në fazën e 4 e merrni dhe e çoni për të mbjellë në tokë apo në vazo në shtëpi. Në vazo në borë ku dush, domethënë. Këtë e arrim në 10 orë. Më të mirë që ka. Në 10 orë. Ju për çfarë përdorni këtë? Përveç se për zbukurim edhe po bëjmë dhe çaj. Bën çaj. Përdor si çaj në familje. Në familje kam 3 fëmijë edhe burrin. Ata punojnë fëmijët? Fëmijët i kam, po, ndihmojnë. Ku kanë kohë të lirë, si i kam në shkollë, gocat. Cila është puna jote që e bën më me qef tani në këtë sezon? Mbjellja e bimëve.